Përshëndetje nderuar teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin ton Ekopuls të mbrëmjes, si çdo të njëjtë. Drejt për së drejti, me mua Fato Socholin, duam të flasim për kryetemën, kryefjalën e sotme të ekonomison dhe jo vetëm. Eksportet, eksportet tona të madhrave, si t'i shpëtojmë ato. Kemi patur një ngjarje për para dy ditësh, një takim të kryeministrit të vendit dhe dy ministrave më të rëndësishëm të vendimarrjes ekonomike, me një përfaqësi të eksportuesve tanë dhe sektorët më të rëndësishëm, ajo i përpunimit aktiv i industrisë tekstileve dhe këpucëve. Çfarë rezultoi nga ky takim? Çfarë kemi një shpresë të rilindur mes gjithë atyre përfaqësuesve të eksportuesve tanë të sektorëve të ndryshëm që e kanë përjetuar në lëkurën e tyre në këto 18 muaj një problem të jashtëzakonshëm që ishte ulja e ndjeshme e monedhës europiane, por jo vetëm, edhe e dollarit amerikan në tregun ton të brendshëm, në krahasim me tregjet e jashtme. Për këtë kam dërën të kem një panel eksportuesish, por njëkohësisht edhe analistësh të njohur dhe shumë të vëmendshëm ndaj fenomeneve të ekonomisë sonde. Pikërisht kam dërën të kem zotin Alban Zusi, drejtori i Qendrës Shqiptare të Eksporteve Eksportues. Zoti Zusi, mirëmbrëma, mirëseardhje. Mirëmbrëma, faleminderit. Zotin Eduard Gjokutaj, ekspert pran Altax. Zotin Gjokutaj, më mbrëma, mi se ardhët. Zotin Vjoldi Danaj, ekspert i ekonomisë. Zotin Danaj, më mbrëma, mi se ardhët. Më mbrëma, faleminderit. Dhe miku në emisionit, publicist dhe njëkohësisht gazetar, i njohur, zotin Fezo Subashi. Zotin Subashi, më mbrëma, mi se ardhët. Më mbrëma, faleminderit, mi se ardhët. Për më shumë, kemi përgatitur një insert, dhe pastaj me njerë do të fillojmë me diskutimin në panel. Në 16 janar 2024, Kryeministri Edi Rama, së bashku me Ministrin e Financave dhe Ministrin e Cipërmarrjes, takoi në shtëpinë e biznesit një përfaqësi të industrisë tekstileve dhe këpucës, të quajtur ndryshe Fason. Qeveria dhe kompanitë fasone ranë dakord për një pikë të përbashkët, vijimin e transformimit të sektorit në një industri me cikël të mbyllur me produkte made in Albania. Kjo nënkupton që sektori ta marrë produktin nga lënda e parë dhe deri në prodhimin e plot të tij në Shqipëri, ndryshe nga sot, ku vetëm një pjesë përpunohet në vendin tonë. Qeveria ka refuzuar çdo thirrje për subvencionim të drejtpërdrejt. Nga shtëpia e sapo themeluar e biznesit, kreu i ekzekutivit njoftoi se qeveria do t'i ofrojë kompanive të sektorit mbështetje që synojnë përmirësime në teknologji dhe inovacion. Paralajmëroi një skem ku ndër marrjeve do t'u ofrohet kredi me garanci nga shteti për të bërë investimet e nevojshme. Ndërkohë, ndihmë tjetër do të jetë zhvillimi i mëtejshëm i burimeve njerëzore. Për këtë qëllim, qeveria do të financojë ngritjen e një akademie profesionale në manufaktur, si dhe trajtimin e punonjësve. Ndërhyrja do të përfshijë edhe dhënien e likuiditetit kompanive fason, si një mask oksigjeni ndaj krizës që ka shkaktuar zhvlerësimi i euros dhe rritje e pagës minimale. Ndërmarrjeve të sektorit që kanë kontrata porositëse do t'u jepet akses në një linjë overdrafti, si dhe do të vijohet me rimbursimin e shpejtë të TVSH-s. Vetëm në dy javët e para të janarit, biznesi Fason ka dërguar në shtëpi me qindra mijëra punëtor, për shkak të krizës që filloi me zhvlerësimin e euros dhe vijoi me dobësimin e kërkesës nga jashtë. Rritja e pagave ka bërë që Shqipëria të mos konsiderohet më si vend me krah të lirë pune. Përveç Fasonit, janë edhe një sër sektorësh të tjerë, si prodhimi i bimëve mjekësore dhe aromatike, në vështirësi edhe më të madhe, që kanë kërkuar mbështetje për produktin Made in Albania. Biznesi dhe opinioni publik i vendit shpreson që takimi i radhës në shtëpinë e biznesit të jetë pikërisht me përfaqësues nga ky sektor me rëndësi për eksportet shqiptare. Zoti Zusi, ndoqëm insertin, ju kanë gjallë shpresë ju personalisht si eksportues tashmë me më shumë se 3 dekada eksportuesi i suksesshëm. Kjo strukturë e krijuar, ky takim i kryeministrit të vendit me disa eksportues ju i njihni, një pjesë janë edhe miqturi. Takimi i kryeministrit me këtë kategori të eksportuesve, që janë miqtan dhe që janë ndoshta edhe bloku më i madh i bizneseve të cilët janë në vështirësi, bizneseve eksportuese, pa diskutim që është për t'u përshëndetur, është për t'u vlerësuar,
Jo për rezultatet, se sa për faktin që më në fund... U takuan. U takuan. Regia dërko më falë Alban në grafikun e parë, se çfarë ofroj qeveria për këta eksportues. Kërkojnë disë. Okay. Pra, më në fund u takuan. Më në fund tu kemi takuan, disa, po i lexojmë më vonë së bashkë. Më në fund u takuan dhe më në fund takimi në fakt është një lloj certifikimi i problemit që ekziston. Pra më në fund, kryeministri vendosi ta pranoj, qeveria vendosi ta pranoj që ka një problem. Okej, ka pasur edhe takimet përpara nga ministrat, të cilët në një farë mënyrë edhe ato kanë certifikuar që ka një problem, por tashmë në nivel kryeministror është certifikimi plot. Është certifikimi sepse plot, e dim ato procedurat. Kur merr një certifikat, tani është kjo plot. Kjo është gjëja në vështirësi të eksporteve shqiptare. Kjo është ngjarja më e rëndësishme. Pastaj për sa i përket mënyrës këndvështrimit që i ka kryeministri dhe propozimeve që ja jep, ajo pastaj është çështje që duhet parë në vijimsi, mund ta analizojmë edhe gjatë këtij diskutimi. Sigurisht, do ta. Ne kemi ndërmend që t'japim edhe në opsionet tona. Dhe e dyta që është shumë e rëndësishme është që kryeministri këtë punë duhet ta vijojë patjetër edhe me sektorët e tjerë, sepse nuk janë në krizë vetëm ato që ne i quajmë fason, por mbi gjitha janë në krizë në rallë parë prodhuesit e mirë fillt të eksporteve. Ato të cilët marrin lëndën e parë të vendit dhe e transformojnë dhe e çojnë andej. Sektori me cikël të plot, me cikël të plot, sepse kur një lëndë të parë grezo që edhe pastaj e çon në produkt gatshëm është cikli plot. Palerë më pastaj kur e merr edhe nga ato që quhen sfida të kohës që ti e merr nga mbetje dhe e kthen në E riciklon e tjere tjere. Por, industria eksportuese, objektivin e saj kryesor, e ka që të shfrytëzoj maksimalisht të gjitha llojet e resurseve që ka një vend. Resurse natyrore, resurse geografike, resurse klimatike, e tjere tjere, të cilat mishrohen qoftë në produktet ushqimore, që ne eksportojmë, në produktet e mobiljeve, në produktet e metaleve, e tjere tjere, në industrinë ushqimore. Pra, janë këto sektor të cilët mineralet, se i lash pa thënë, industria me materialeve të ndërtimit, tullat, qimentoja, hekuri, e tjerë me rallë, të gjithë këto janë në siklet, të gjithë këto janë në pozitë vështirë. Por këto janë ato të cilët mundësojnë që i resurset tona të bëhen të vlefshme, të bëhen të dobishme. Prandaj është domosdoshme që të takojnë dhe duhen takuar në mënyrë sektoriale. Unë e vlerësoj shumë faktin që u takuan në mënyrë sektoriale ai sektor. Pra sektori tekstile dhe këpuzet të cilët kanë karakteristika të ngjashme në problematikën e vetë. Nuk duhen takuar në grup, sepse komplet problematika tjera do të thonte Filip Gjoka në qoftë se do isha unë në një takim dhe komplet problematika. Zotin Gjoka i urojmë publikisht sepse është me grip, pa do të vinte, nuk e humbiste ai. Pikërisht e pash se e kishte në panel. Nuk e humbiste ai, po më mori telefon në momentin e fundit, tha jam me grip fort, edhe një pjesë e mirë e qytetarëve ti e di. Pra, dy gjëra janë të rëndësishme të ndodhin, meqense u thye akulli, meqense u certifikua problemi, meqense kryeministri e vendosi të merret me atë punë. Nuk e dija vendosit merret edhe sepse mund të ketë pasur paraprakisht rezultatet e instatit, të cilët janë vërtet jashtëzakonisht të dhimbshme. Janë rezultate të një vendi në prag trazirash, në prag lufte gati, domethënë një rënje e tillë është e frikshme, sepse kanë rënë eksportet, po kanë rënë edhe importet, që do të thotë po bie agregati ekonomik si e quan Edi, po bie konsumi etj. Teknike. Pra, të tilla rezultate duhet të shqetësojnë çdo qeveri. Dhe duhet me çdo kusht të vazhdohet konsultimi tashmë i detajuar sektor për sektor dhe brenda sektorit të kuptohet se cilat janë mbështetjet. Mbështetjet janë të gjithanshme, nuk është vetëm kompensimi i euros, natyrshëm që rikthimi në euron atje ku ishte fashit ca probleme, por përsëri do të duhet që në turbulencat ndërkombëtare, sepse euroja pa diskutim që ka qenë një ndër impaktuesit e mëdhej të rënjes eksporteve, por duhet ta pranojmë që ka edhe turbulencat të tjera ndërkombëtare. Pra, edhe sikur të mos ishte euroja, përsëri qeveria do të duhet të merrej me eksportet, sepse eksportet janë oksigjeni i një ekonomie.
është qetësim i certifikuar, thot Zoti Zusi, Zoti Danaj. Ndërkohë më lejoni së bashku ta lexojmë për t'ju kaluar e përmendjet e Zoti Zusit në mënyrë teknike ofertën qeveritare. Pra çfarë ofron për këtë sektor? Qeveria nëpërmjet takimit para dy ditësh. Rimbursimi shpejt i tatimit mbi vlerën e shtuar përmes një kanali të dedikuar për kompaninë. Pra këtu s'ka më lojra, do ta marrësh ndoshta edhe brenda 3 ditësh që ishte një propozim i përparshëm që kaloi në 10, do të kujtohet. Le të diskutojmë një nga një në mënyrë që edhe qytetarët të na ndjekin. Si të duket kjo ofertë e parë? Nëse më lejon Fatos, para se të kaloj të oferta, një koment për patjetër shtëpinë e famshme, se kemi shumë shtëpi të famshme në Shqipëri. Uroj që edhe kjo e biznesit, të jetë aq e famshme sa ajo shtëpia tjetër e show televiziv dhe nuk e di kush do dalë ai personazhi si vitit kaluar. Krahasim i bukur kë. Që fitoi, besoj se kryeministri e fiton edhe kësaj radhe. Presidenti i vëmendjes në radhë parë të qeverisë me këtë shqetësim të certifikuar të parë. Tani, për te gjithë është shumë mirë që u bë, që u takuan e thadhe Albani, dakord, por a është vërtet e nevojshme të krijojmë dhoma, shtëpiza, hotele, vila, apo duhet ndoshta qeveria shqiptare të përdori institucionet që aktualisht i ka, të përdori gjithë infrastrukturën ligjore, pa që në nevojshme një shtëpi ku të adresohen problemet e biznesit. Unë mendoj se një shtet, një qeveri e përgjeshme, kur bën strategjit makroekonomike të vendit, duhet këtë parasysh se zbën sektorin privat, se është lokomotiva e ekonomisë. Jam dakord që eksportet janë ato që japin oksigen, sepse është prodhim i vendas ai që mban në këmbë ekonomi dhe nuk varësh totalisht nga importet. Por, këto mua më duken pak artifica. Unë nuk e di sa do jetë vërtet në shërbim të biznesit, uroj të jetë. Po, nuk... është një, le temi shkëndije parë, po, do është pa nevojshme. Një zjarë bubulak, të mbrovin që i këta të shkrydhë. Pikërish, por dhe kryeministri kur thotë, nëse nuk funksionon kjo, ju e dini, i dini dy herë të ansore, rushfetet, këtoj, keni bërë 30 vjetë dhe riktheuni prapë, kjo nuk është normale, më duket mua. Por të rikthem tek pyetja që ju më bët. Lutem. Rimbursimi shpejti të VSH-s përmes një kanali dedikuar të kompanisë. Tani, rimbursimi dihet që bëhet për sipërmarrjet. Çfarë kanali do ketë dedikuar kompanit kur vetë rimbursimi bëhet? Kur do jetë një kanali dedikuar vetëm për fasonerinë? Fasoneria kemi kaq vite që po e themi që tashmë po arrin perëndimin e ciklit. Mua më vjen shumë keq që është ky sektor, sepse janë vende pune, krijojnë probleme të mëdha ekonomike. Por ne nuk kemi qenë në gjendje që ta transformojmë fasonerinë në një industri të lehtë dhe mos të presim më vetëm thjesht ato kontrata. Deri në 15 vite e ka fasoneria. A ka bërë pak sa debat, sepse ndoshta edhe ka më shumë interes. Të lutem, Alban, sa e pranon? Pse themi ne që është në perëndimin e vet? Në 2022-shin, vetëm një vit më përpar, asnjëri nuk e kishte shqetësim që fasonerit janë në perëndimin e vet. Ne do ta them. As fasonerit vet nuk e kishin këtë shqetësim. Ishte niveli rekord. Po jo, më ishin shumë mirë. 1.27 miliardë për një vit, atëherë për një vit që kanë në perëndimin e tyre këto biznese. Do ta them përgjigjen. Ka mbi 5 vjet që ne po themi që duhet të ndryshoj fasoneria të transformohet në një industri të lehtë, sepse me rritjen e mirëqenies, me rritjen e kostove të jetesës, fasoneria nuk është biznes aq i fuqishëm që të vazhdoj të induktoj para edhe të rrisë si standardin e jetesës. Fasoneria është një biznes për vendet e varfra dhe në zhvillim. Kjo fasoneria që ne e quajmë kështu, në kohën e pandemisë, në 2020-ën, jo në 2022-shin, po në 2020-ën, kur ishte gati dhe pa përgatitur, mua në ndërmarrjen time më ka furnizuar gjitha llojet e rrobave, e detergjentëve, e veshjet e sigurisë, çdo gjë tjetër që nuk kisha mundësi për t'i marrë në atë kohë sepse u bllokuan edhe rrugët e tjera e tjera. Mu më ka dhënë produkt përfundimtar o Vjordis, më ka dhënë produkt gjysmak. Po Albano, pra, nuk diskutoj për fundimin e produktit. Edhe sot rrobat e punës unë të gjitha i marrë të kjo që quhet fasoneri. Absolutisht. Para 15 vitesh i sillnim nga Italia. Absolutisht. Para 15 vitesh edhe ca peshqire, ca gjëra i sillnim nga jashtë. Absolutisht. Unë sot rrobat e punës i marr këtu, këpucët e punës i marr këtu. Po. Shumë detergjent, shumë gjëra i marr këtu, tek ato që quhen fasoneri. Pra çfarë fasoneri? Ai mund të prodhojë për fasoneri me kontrata në eksport. Jo fasoneri, kompani prodhuese vendi. Ai që eksporton, ai edhe më furnizon mua. Pra, zakonisht produkt përfundimtar. Dhe ato edhe po blejnë copën,
shkon në Italiaj, vetëm i thot, më thuaj si e don modeli, mjep specifikimet, ja jep italianit gjitha, edhe mund t'i thoj, një gjo, këto mund t'a blesh në Turqi, këto mund t'a blesh këtu, këto mund, por, këto që ne i quajmë fasoneri, këto po i marrin vetë produktet, po i blejnë vetë produktet. Jam shumë dakord. Përveç atyre që nuk kanë likuiditetet, që nuk dun me nëjtë në zonën e komfortit. Ke mbi 60% të këtyre fasonerive që u vinë të gatshme nga kompanit në kontraktore dhe punën vetëm për ato dhe nuk ndikojnë në ekonomi. Për fuqinë që kanë këto në ekonomi. Edhe vetë pronësia e këtyre bizneseve, qofse mund të kujtojmë se të gjithë kemi qenë, nuk ka qenë shqiptare. Po, tani janë gjithë shqiptare. Këto nisën si joint venture, po, jam shumë dakord. Në vitet para prake, tashmë arriti biznesi ta përthitha të lloj përvoje dhe i vjen cikli të maturohet, kalojnë në cikli tjetër. Pra, që të futemi shumë e bukur, shumë e bukur, shumë e bukur kjo. Jo, dikur kanë qenë të gjithë kanë qenë administratorë të bizneseve të huaja. Sot janë gjithë pronarë shqiptarë. Po ta shikosh paketën tërësi se po e pe element për element, zhytesh të elementi dhe merresh me detaje teknike që nuk i interesojnë shumë qytetarit. Rimbursimi i shpejtë i TVSH-s, unë e kam thënë në disa vende, duke qenë i vëmendshëm pasi nuk monitorojmë vetëm këtë, po monitorojmë edhe programin e qeverisë, është programi i qeverisë që nga 1 janari 2023 rimbursimi i TVSH-s për gjithë bizneset shqiptare do të jetë automatik. Po përse do të jetë kanali i dedikuar, edi, një kanal i dedikuar për ajo supozohet që është automatik. Kjo paketë pasi e kemi analizuar paketën e 2014-ës, ku nga 56 propozime morën 44, kjo është një miniatur e paketës së pranuar në ato vite, pasi kuptohet edhe diçka e mirë është bërë, pa me kërkes biznes në bashkëpunim, dhe tashmë të gjitha këto kanë qenë prezente. Nuk është paket e mirëfillt e dedikuar, të themi pasi rimbursimi do të bëhet për arsye se është pjesë e asaj që është punë e përditshme e administratës, pasi rimbursimi është paraja e tatim pagusit, të cilit ja ke marrë në avans. Ofrimi i overdrafteve po, është diçka e dytë që bëhet diçka dhe të gjitha këto me radhë, ndoshta ti do t'i marrësh një me një, po ndoja do të hyjë. Këtu nuk është problemi i fasonizve, e tha me të drejtë, është problemi modelit. Modeli jon ekonomik është orientuar gabim dhe duhet drejtuar në një formë tjetër. Ku është orientuar? Është orientuar te importet për të nxitur konsumin, që konsumit na bjerë të mirat nëpërmjet dhe nuk të mbajnë gjatë. Për kuriozitet po shikoja ekonomitë më dhaja nga të cilat ne duhet të marrim modelin, jo ti kopjojmë ashtu siç janë, kanë qenë eksportuese fillimisht dhe vazhdojnë të jenë dhe pastaj po kthehen edhe në ekonomi shërbimi pasi kanë tjetër lloj tregu. Në Shqipëri ka një specifik tjetër si shumë vende të tjera të vogla. Ne jemi vendi 106 për madhësi fizike tregu, që do të thotë që me tregti dhe me shërbime ne nuk ja dalim dot se do i rrisim çmimet njëri tjetrit. Atëherë çfarë duhet bëjmë? Duhet të zgjerojmë dalim nga ENA. Dhe si delet nga ENA, dilet duke fuqizuar ato sektorët e eksportit, të cilët në radhë të parë plotësojnë nevojat me shumë të drejtë, i mbyll një zinxhir të kostos furnizimit me atë që tha Albani që më furnizon ai tjetri. Dhe nga ana tjetër, do të marrë një sistem mirë. Dhe nga ana tjetër, se sa nga Italia. Këta nuk janë as të shkret, as kërkojnë në mështë, ta kërkojnë që të jenë më shumë konkurus se që ishin deri më sot. Mirë, po sa i ke ndihmuar për të qënë nga i 10 vjetë që i përparat të cilën problemet janë të tila që mund të jenë agravuar në situatat të ndryshme, për të trajtuar atë pararoj të biznesi, se ka pararoja biznesi, jo vetëm i fasonerisë, për gjithë tyra eksportusit, për t'i nxjerë tashmë në tregu rajonal, për t'i bërë vërtet marka, se ne me kemi shumë strategjit të cilat na prishin punë në vetvete pasi na çorientojnë, janë bërë si pjesa e informacionit në rrjetet sociale. Në fakt duhet bërë një politikë e re e cila duhet të ndikojë te strategjia që se më fal për të pa probleme. Ja, i bën vetë e nisi po pastaj përse e ndërprem rrugës një box. Zoti Dane. Përse un thash që fasoneria duhet të kalonte prej kohësh në industri të lehtë? Sepse në situatën ekonomike që jemi sot, fuqia ekonomike që jep fasoneria nuk është ajo që duhet të synojmë në një vend. Ne po flasim për një fasoneri që erdhi në Shqipëri kur kishim taksat më të lira, krahu i punës më i lirë, kishim dhe krah pune. Ne sot nuk jemi më në atë lloj niveli. Fasoneria sot tashmë në Shqipëri është e paevitueshme sepse kostoja e jetesës, ato rroga që fasoneria pavarësisht se i kanë ngritur deri diku, por prap nuk është më e mjaftueshme ajo. Unë jam dakord me Albanin që thotë ata bëjnë veshjet, i blejmë këtu, i bëjnë edhe shumë të bukura dhe shumë cilësore. Miq të mi kanë fasoneri dhe janë shumë, janë ekselent në produktin që bëjnë. Por e 70% të intimove që i ke në por gjithë sa ajo që po të ke për tyre. Kur unë them duhet të kalojnë në industri të lehtë, i blen 70000 lekë ke për tyre. Po kur unë them që duhet të kalojnë dhe kanë cilësi të mirë. Absolutisht. Kur unë them që duhet të kalojnë në industri të lehtë,
unë them tashmë që nuk duhet të jenë më totalisht të mbyllet fasoneria të IKI, ose mos ketë më kontratë. Po, janë mor vjordi, se ti je djali mëngjur. Janë mor vjordi, janë mor industri, janë. Janë akoma mbrapa, Albani. Jo, mor jo, shif një sekund, vetëm një. E kem mbrapa në teknologji. Ju kërkoj ndjesë, sepse duke qenë se jam në këtë, jam në kurriz, do më po, do ma toleroni pak sa. Do ma toleroni pak sa. Në eksporte pak a shumë si sektore. Supozojmë se kam dy situata. Njëra situatë është që një italian ma sjell lëndën e parë, unë e punoj, e bëj dhe ja jap. Një situatë tjetër është që unë shkoj e blej vetë lëndën e parë në Serbi, në Greqi, në Maqedoni, në Qipro, jam duke e bler, e blej vetë, e përpunoj edhe e qoj, e blej lëndë parë. Pra, ku është problemi këtu që i masolli ai, apo e bleva unë vetë? Okej, okay, natyrshëm, kur e blej vetë, kam një marsh fitimit pak më të lartë, kur e blej vetë. Por, edhe ky që ja sjell ky tjetri, nuk është më keq, dhe në qoftë se ne, prit një sekond, prit, në qoftë se ne japim ca likuiditete, në qoftë se japim ca likuiditete, japim një motorino sa për t'ia ndezë motorin. Një bombë oksigjeni, një motorino, se këtë po kërkojmë në një bombë oksigjeni sa për t'ia ndezë motorin, që ajtë ke, sepse atje tek ajo tavolina që pa me kryeministrin, është njëri prej tyre, s'po them, është njëri prej tyre që po t'i japësh një 300.000 euro dorë që të blej lëndën e parë, nuk e merr më prej italianit për shkak të blej Alban. Po nuk jam dakord tani, un jam në favor gjithmonë të biznesit. Por ama, në çdo moment që të ketë kriza, që të ndërhyj qeveria me likuiditet, në këtë ngushtrim tim është e gabuar. Si ja ka kërkuar qeverisë në 2022-shin? Po, unë as nuk e pat nërmend njerit ja kërkonte as në 2023-shin. Unë mendoj, unë mendoj që qeveria shqiptare, qeveritë shqiptare në përgjithësi kanë një gabim. Kanë një gabim që nuk kanë arritur kur e fundit pjesës. Po, nuk kanë arritur kur të ndërtojnë një sistem të mirëfillt për biznesin, që të ketë një suport biznesi, po suport nuk do të thotë sa herë ka një krizë, të vi me garanci sovrane, apo të vi të hedhi lek, apo qëfar. Jo, 100% dakord, qeveri shqiptare... Kur është më mirë biznesi, atëherë duhet ndihmuar. Kur është më mirë? Qeveri shqiptare... Për nëse ndihmuar, kur ishte mirë, s'po ndihmuar, kur është kërë. Kjo është problemi prapo, sepse, dhe këto që po bëhen... Garancia sovrane dhe investimi dhe kredia për mua nuk ka sukses. Është e gabuar. Pikërisht. Jo, nuk ka sukses. Është e gabuar një biznes që po humbet. Një biznes që është me humbje, ti thush merr borx, po këtë po gafe më. Pikërisht, unë këtë po them. Gafe ekonomike. Ti duhet që biznesi si shtet ndihmohet kur është duke fituar. Po jo, edhe ti thuhet po t'jap edhe ca të tjera dhe do të investimin tjetër. Ne kemi 15 vjet minimalisht që kemi dashur në analizën e atë diskutimit. Po përfundova. Po përfundon. Ne kemi shumë të thellë të tashmë fasonerin pjesë tonë të ekonomisë dhe në këto vite asnjëherë nuk është bërë një strategji në favor të biznesit. Ne kemi edhe një sektor tjetër që është duke u mbytur, që është bujqësia. Edhe ajo është eksportuese. Në hallë të madhe. Dhe ajo nuk ka një, nuk ka një mbështetje. Por problemi jonë është se ne nuk e shikojmë ekonominë kombëtare si një ekonomi për zhvillim. Ne nuk e njohim si shtet ekonominë dhe nuk arrim ta fragmentizojmë atë ekonominë. Unë kam thënë gjithmonë, ne duhet ta fragmentizojmë ekonominë. Që të bëjmë strategji atipike për çdo lloj sektori. Sektor për sektor. Dhe strategji duhet të jenë afatgjatë. Jo më jep likuiditet, 100% garanci sovrane. Janë jo të sa minuta e fundit zotë Subari globale. Nuk duam ta mbyllim pa thënë ju diçka. S'ka gjë, se më të mirë të vazhdojmë. Ajo që do të themi, dëgjon po thua diçka. Ajo që do të themi, un jam atë në të ndryrjat e juaj, që nuk është thjesht një impenjim, po për herë të parë shikojmë që qeveria ndjeu përgjegjësinë e domosdoshme. Nëse zotë kishte marrë Tomasa, në qoftë se do të kishte ndaluar sot, deri më dje ishte për do ishte një kosto për biznesin, nesër kjo do të ishte një kosto për qeverinë. Më mirë vonë se kur, prandaj mi popullore, më mirë vonë se kur, nuk është problemi më vjen se kur, por unë them se nxori në pa shumë të gjëra, nuk kemi zgjidhur asgjë. Por mendoj se kemi vëhetur disa. Jemi në rrugën e durr. Jemi në rrugën që fund fundit shpresojmë të jemi në rrugën e durr dhe me këtë cilësim të fundit shpresdhënës, po e mbyllim pjesën e parë të emisionit dhe me njëherë po thrasim mesajet publicitare për të rikthyer pas pak minutash.